Nderuar shkëlqësi ambasador, miqt të ftuar në këtë konferencë rajonale, zonja dhe zotrinj pjesëmarrës, mirëmëngjes gjithëve. E vlerësoj shumë organizimin e kësaj konference rajonale në nivel ekspertësh si një shans e mundësi tjetër për forcimin e mtejshëm të bashkëpunimit rajonal. Tema e kësaj konference, lufta ndaj krimit të organizuar, është një sfidë e madhe për të gjithë ne. Krimi i organizuar është një gangren që gryen shoqëritë demokratike. Ai na detyron të paguajmë kostot të mëdha demokratike, sociale dhe ekonomike. Ky fenomen kriminal nuk ka më karakter lokal apo thjesht ndërkufitar. Ai është ndryruar në një fenomen global dhe duke marrë karakter transnacional, ka treguar aftësi të mëdha adaptimi dhe zhvillimi ndaj ndryshimeve politike dhe shoqërore. Qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme e konsiderojnë luftën kundër krimit të organizuar si prioritetin thelbësor të tyre. Qeveria shqiptare muajin e kaluar ka miratuar një plan veprimi për luftën kundër krimit të organizuar, operacionin Forca e Ligjit, i cili ka si objektiv pikërisht këtë, goditjen e grupeve kriminale dhe aseteve të tyre të palishme. Kjo nism ka një qasje gjithë përfshirëse, ndërinstitucionale dhe ndërkombëtare. Ka përfunduar faza paraprake, ajo e katalogimit të grupeve kriminale me të dhëna për persona, lidhjet e tyre kriminale, aktivitetet kriminale të dyshuara se kryhen prej tyre, pasurit që zotrojnë, investimet ekonomike të bëra me të ardhura nga aktiviteti kriminal, zonat e ndikimit, lidhjet me grupet e tjera jashtë vendit, apo mbështetjet e siguruara ndër vite për të lësuar veprimtarinë e tyre. Tashmë ka filluar edhe veprimi konkret dhe rezultatet e para janë pozitive. Operacioni Forca e Ligjit nuk është i shkëputur nga nismat e tjera të Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit. Operacioni anti-kanabis gjatë 2017-ës me rezultate tejet pozitive të arritura, në ndimoj të hedhim hapa konkret në kufizimin e të ardhurave të këtyre grupeve nga kultivimi apo trafikimi i kanabisit. Vetingu në policinë e shtetit do të nëndimoj të pastrojmë policinë nga individ të inkriminuar apo të paaftë. Reformimi i sistemit të policimit në komunitet do të nëndimoj gjithashtu të kthejmë besimin e qytetarve të institucionet e sigurisë. Të gjitha janë pjesë e një programi unik prioritetesh, me një moto të vetme, tolerancë zero në luftën kundër krimit, nga institucionet forta, me njerëz të fortë dhe me integritet në shërbim të qytetarve. Këto nisma vijnë në kohën e durë, mbështeten dhe janë në sinkron me procesin e reformës në drejtësi, që ka hyrë në fazën e saj më të rëndësishme, vetingu në radhët e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ku presim shumë shpejt të shohim rezultatet e para të këtij procesi, si dhe në fazën e ngritjes së institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë. Gjithsesi, çfarëdo nisme dhe sado iniciativë të ketë nga ana jonë, rezultatet do të jenë larg në mungesë të një bashkëpunimi të frytshëm midis nesh këtu në rajon. Kjo konferencë ekspertësh në fushën e krimit të organizuar është një mundësi e mirë për të gjetur alternativat më efikase për një përgjigje të përbashkët dhe të koordinuar ndaj krimit të organizuar. Dëshiroj të falenderoj prezencën e OSBE-s në Tiranë për mbështetjen dhe bashkëpunimin në zhvillimin e këtij eventi. Ne kemi propozuar gjithashtu edhe nisma të tjera bashkëpunimi ndërkombëtar për luftën ndaj këtij fenomeni. Jo më larg se në fund të tetorit, në Trieste, në konferencën e organizuar nga Ministri i Brendshëm italian, patë mundësinë të ndani me partnerët tanë balkanik dhe mesdhetar idenë për një iniciativë të re. Krijimin e një qendre rajonale të bashkëpunimit policor që përfshin vendet e Ballkanit por jo vetëm, e cila të ketë në fokus pikërisht këtë, luftën pa kufi ndaj krimit të organizuar. Suksesi në këtë ndërmarrje të vështirë, si lufta ndaj krimit të organizuar, varet nga ne,
varet nga sa do të jemi në gjendje të shkëmbejmë informacion mbi çështjet veçanta, sa do të jemi në gjendje të kryejmë hetime dhe operacione të përbashkëta, sa përkushtim dhe seriozitet do të kushtojmë kësaj lufte. Ministria e Brendshme e Republikës së Shqipërisë shpreh vullnetin e plot për intensifikimin e këtyre marrëdhënieve, dy dhe shumë palëshe në nivel politik dhe nivel teknik, nëpërmjet identifikimit dhe zbatimit të sistemeve më të mira për shkëmbimin e eksperiencave dhe informacionit midis agjensive tona lizbatuese. Lufta ndaj krimit të organizuar transnacional është një kontribut që ne i bëm vendeve tona dhe qytetarëve tanë. Përpjekjet tona të përbashkëta do të ndihmojnë në forcimin e ekonomive tona, por dhe në krijimin e komuniteteve më të sigurta, duke i dhënë qytetarëve tanë mundësi dhe shpresë më të mirë për të ardhmen. Ne kemi një synim të përbashkët, integrimi në Bashkimin Evropian. Le ta ndihmojmë veten duke ndihmuar njëri tjetrin. Ju faleminderit dhe punimet mbara në këtë konferencë.